Gostivari sot u zgjua i mbuluar nga bora, përjedhoi që në orët e hershme të mëngjesit, organet kompetente komunale janë vënë në gjendje të plot gatishmërie për të siguruar mirëmbajtje dimrore të rrugëve dhe qarkullim të papenguar. Ekipet përgjegjëse kanë nisur menjëherë me pastrimin e rrugëve sipas planit dhe prioriteteve të përcaktuara, duke u fokusuar fillimisht në vendbanimet malore me qëllim të parandalimit të bllokimeve dhe garantimit të qarkullimit të sigurt, veçanërisht në kushte të rreshjeve më intenzive. Kryetari i komunës së Gostivarit Balbon Limani, i cili gjatë ditës së djeshme ka filluar ushtrimin e detyrës, ka bërë të ditur se të gjitha shërbimet komunale janë në terren dhe po veprojnë në kontinuitet. Ai theksoi se angazhimi maksimal do të vazhdojë edhe më tej për të siguruar funksionimin normal të infrastrukturës rrugore. Operatori ekonomik i cili është i angazhuar për pastrimin e borës ka filluar që në orët e hershme të mëngjesit, posaçërisht që në fshatrat e Malësisë, por gjithsesi do të vazhdojnë edhe në pjesët e qytetit. Situata për momentin menaxhohet në mënyrë të mirë dhe besoj që nuk do të kemi probleme rreth kësaj. Ndryshe, edhe Ministria e Transportit ka njoftuar se të gjitha rrugët shtetërore janë të kalueshme dhe të sigurta për qarkullim. Komunikacioni po zhvillohet pa pengesa, por për shkak të rreshjeve të borës, rekomandohet vozitje e kujdesshme. Siç raportohet nga Ministria e Transportit, ekipet e ndërmarrjes publike rrugët e Maqedonisë janë të pajisura plotësisht dhe me të gjithë makinerinë dhe fuqinë punëtore janë në terren, po pastrojnë vazhdimisht rrugët shtetërore. Rekomandohet përdorimi i pajisjeve dimrore, drejtimi me kujdes i automjeteve, respektimi i sinjalistikës së vendosur dhe përshtatje e shpejtësisë në përputhje me kushtet e rrugës.